Ok, përshëndetje. Dua pak ndjes për punesën për arsye objektive, por kam kënaqësi sot që të jem pranë jush në Creative Mornings Tirana. Falenderoj shumë Merin dhe Agronin që e mundësuan këtë pjesëmarrje. Dhe edhe pse ndodhemi një ditë shumë të nxehtë të fundit të Korikut, kam kënaqësi shumë madhe që në ambientin ku ndodhem në fakt të ndodhemi një ditë shumë fytyrave të njohura dhe fytyrave që më bën ndjehje mirë për shumë arsye. Jo vetëm se kam ndarë po these një vit më shumë akademik dhe kalendarik me ta, por sepse patëm një luftim të përbashkët, ku nga tema që ne trajtuam ishte edhe tema e banesës, pra tema e home në sensin arkitektonik. Unë jam Semir Krishte, jam arkitekt dhe pedagog, dhe kam kënaqësi realisht të flas sot për temën e shtëpisë, jo vetëm banesës, se banesa në thelb mund të jetë një hapësirë e ndërtuar prej mureve dritareve dhe një çatie, sigurisht një derë. Por në fakt për ne shtëpia simbolizon shumë më shumë gjëra se sa thjesht një element arkitektonik, një ndërtim në territor. Në fakt e nisa rrugë të kuptim të bisedës në lidhje me shtëpinë, duke menduar pak se si u ndjejmë ne të gjithë brenda shtëpive tona në periudhën e pandemisë. Edhe ky është një nga disa imazhet që më nasiste të shikoja jashtë balkonit tim. Jo këtë djalë specifik, jo këtë tarat specifike, por gjithmonë nevojën tonë të brendshme, edhe pse ndodhemi të izoluar, të mbyllur brenda katër mureve, të kërkojmë të gjejmë, të eksplorojmë pak lirinë, pak hapësirë, pak intimitet, pak mbrojtje, pse edhe pak vetë izolim, edhe pse ishim gjatë izoluar në situatën ku ndodheshim, por ky imazh më jep një angërmërat shumë fort të shoqërisë shqiptare këtyre 30 viteve, me gjithë elementet që ndodhen brenda tyre, ndërtimet përpara viteve 90, tendenca për të parë drejt larg përmes antenave, sateliteve, por dhe nevojat bazë ku plotësohen me padyshim vendosen një depozit e ujë në terasën e shtëpive tona. Dhe ky rini në fakt përmes një mjeti heterotopik, përmes një telefoni udhëton larg shtëpisë, banesës tij dhe tenton të shofi lugina, lumenj, oqeane, mendimesh brenda këtij mjeti shumë vogël që ne sot na ndihmon për të qenë live në Creative Mornings pranë telefonit. Kështu që ky imazh më ka bërë të mendoj çfarë mendon ky person, çfarë kërkon, çfarë është duke vënë veten në pikpyetje apo mendon një gjë që mendoj dhe unë, apo dhe ai të shkoputet nga ato katër mure të izolimit, apo thjesht po shijon prezencën e tij fizike në shtëpi, dhe pse jo shtëpia, për atë nuk ka vetëm katër muret, po dhe taraca e pjesë sipër me të këtij pallati. Do ka bërë shumë të mendoj paralel lidhur me këtë imazh në Edward Hopper, ditë e mëngjesit, Morning Sun, ku realisht a neve në shtëpinë e ndjenjë të ndisit izolimit, e ndjenjë të ndisit e mbylljes, apo thjesht për ne është një vend mbrojtje. Pra ndjemi realisht të plotësuar, ndjemi të paprekshëm dhe i diku nga shoqëria e jashtë, dhe realisht shtëpia është një moment ku ne ndjemi të vetëmuar, apo ndjemi të sigurt. Edhe kjo është një reflektim që besoj se shumë për ne që kemi patur, kemi qenë brenda në shtëpi, aq sa të mbrojtur nga kushtet e ndryshme ishim, po aq dhe të ndjer vulnerabël ndaj vetmisë në komiza tonë personale. Një vetmi në fakt që unë personalisht kam pasur shumë problem, dhe është një nga elementet që vetë, në një proces vetë reflektimi, vetë mendimi, jam këthirë kur ta përqafoj. Nuk është letë të jesh vetëm, nuk është letë të ndihesh vetëm, por është shumë një të ndihesh me vetëm. Kjo është nga elementet që më ka bërë të kuptoj forcën brenda të cili për nesh, duke përqafuar këtë gjë, duke pranuar dhe duke endimuar për të kryer një luftim sa më të shëndetshëm. Brenda shtëpisë, brenda imazheve të ndryshme që shfaqen, ka dhe momente ku ne nisim këtë luftim si fëmijë të vegjël që brenda asaj çmenduris tonë
kemi atë mundësi të bëjmë çdo gjë e mundshme. Dhe ky rrugtim për mua personalisht ka qenë një rrugtim një çmendrurie, po themi, fëminore, brenda atij naivitetit, po brenda atyre ëndrave që ke si fëmijë, mund të jesh kushdo, thjesht mund të veshësh disa rroba të tjera, po mund të sajosh një syze, i ka syze një kapele, dhe mund të fantazosh, mund të kthesh në një tjetër situatë heterotopike. Për mua kjo imazh është shumë interesant, jo vetëm për ku jam ulur apo ku ndodhem, por më bën të kujtoj që dikur ai fëmia kishte shumë ëndra, kishte shumë gjëra të pashprehura madje, dhe pikërisht prej këtij potenciali të pashprehur, po kësaj energjie që mbronte nga brenda, më mbush me shumë kështu, me shumë emocion, por me shumë shpresë dhe optimizëm. Për mua patyshim ky imazh është imazhi i shpisnime, ose imazhi ku një moment kjo ka qenë shtëpia ime. Imazhi Akropolit, imazhi Athinës, vendit ku unë jam rritur, dhe një imazh i cili më ka sjellë shumë elemente edukimi tim dhe të ndjesisë që kam unë për shtëpinë. Jo vetëm për simbolikën që ka imazhi, apo lidhjen me lashtësinë dhe origjinën e arkitekturës, nuk ka fare të bëjë kjo, por pikërisht me gjithë shtezëzimin, palimpsestin e kulturave që përmban brenda Athina dhe vetë shkëmbi Akropolit. Është një imazh që ngjitet për mua shumë në mendje, dhe sigurisht kjo tendencë për të parë drejt malit, drejt kodrës, më ka bërë akoma dhe sot të dua të drejtojmë dajtit, të shoh majtas dhe djathas nga lindjelli, si perëndon ai, cilat janë pikat më të forta që deri diku më japin prezencën e hyjnores brenda në hapsirën ku ne jetojmë. Pa të shihë dhe kjo është shtëpia ime, kjo është një memorit e lagjës që jam rritur në Athinë, lagjës e Polja, ku shtëpia nuk ishte vetëm ato 4 muret brënda një familje e cile kështë ardhur për shkajt e migracionin në Greqi për një të ardhme më të mirë, kjo klisheja tipike, por në vërdet ajo është realiteti. Po brënda këture lagjive, brënda këse kulturës shumë bukur, ku apsia jashtë, apsia brënda është dhe apsia jashtë, ti ndanë si me familjen, po dhe me shokët, aktivitete, ngjarje, momente të rritjes tënde si individ. Për mua sporti basketbolli ka qenë një nga ato elementet që fatkeqësisht nuk u realizua për shumë arsye, por ngjitet një ato copëzat e memorjes time që unë i kthem her pas here dhe mundohem ta riartikuloj brenda vetes. Nga kjo fushë e them shumë me dritë zgjuar, e them tani, domethënë aq shumë jep energji vendi ku që unë shoh imazhin që unë shoh, jo vetëm për memorjet e mia, por dhe gëzimeve që unë kam ndarë me njerëzit, me shokët e mi në këtë hapësirë, dhe madje se pak shumë pak së fundi kam ndier emocion shumë veçantë ku një nga kampionët e fundit, kampioni kryesor i NBA-s këtë sezon ka luajtur me të fushën, dhe është për mua një moment shumë veçantë që për të treguar që sa fuqi ka një hapësirë thjesht dhe memorit që më banë brënda vetës njeriu, dhe fuqia e tij për të çuar për të arritur ende më të madhe në faktën në rastin e këtij sporti. Kjo nuk e di kush e ka shkruar këtë imazh, se ndoshta jo më apo i mat. Ky është një imazh tipik nga 4 ndoshta deri vonë, po faktën ky cep afër tavolinës së bukës ishte cepi preferuar, jo se nuk kisha domëtime, fatmirësisht kisha domëtime, kisha këtë privilegj, çuditërisht, por ajo ndjesia e prezencës brenda një hapësire ku ndodhin shumë gjëra, ku dikush del, dikush hyn, ajo të ndjerit aromat brenda shtëpisë, prezencën e prindërve, po pse jo, dhe ndoshta duke menduar, duke bërë një lloj reflektimi, është ajo fuqia për të raportuar veten tënde në një hapësirë ku janë edhe shumë tjerë. Është ajo e momenti ku ti tenton të kryosh limitet e tua brenda një hapësire të përbashkët. Por limite jo për të situar të tjerët, por limite për të kuptuar veten. Dhe paktën duke parë të imazhin, më ka krijuar këtë ndjesi. Ai cepi në fundin e majit të tavolinës dhe shumë afër dritares ku shikonte drejt oporit të shtëpisë. Ka qenë vendim i preferuar dhe
Mendoj që këtu kanë ndodhur momentet më të para, më të bukura ku ato idetë mia të partikuluara kanë filluar të përkthehen në ëndra, në dëshira për çfarë mund të jem unë, çfarë mund të jetë Sajmiri në të ardhmen. Ky imazh është një lloj paralele të kësaj se nëse do hapim ato ditaren që kisha mbrapa kokës time, do ishte ky imazh, është një situatë që ti aq sa intim brenda shtëpisë tënde, aq shumë i arir, aq shumë i pëlqyer apo i dashuruar, i pranuar, por ndërkohë është ai moment i frikës që shikoj një person i cili nuk është grek, si ndihet brenda asaj krishtilles në tonjza të vetë krijuar, asaj krishtilles që në thelb nuk është reale. Është diçka është një mur xhami, të cilin prindet tuaj krijojnë, dhe ti mundohesh sado shumë brenda vetes tënde ta shfryzosh të mur xhami, të krishtill të fillisht. Dhe nuk është moment pasigurie, është moment në dyshimesh, është moment a kush vjen, a do vi dikush, edhe për mirë dhe për të keqe. A do vi të thrash një shok apo do vi dikush i cili do më përbuzë apo do më kritikoj apo çdo një çdo secili për nesh mendoj ka patur këto gjëra i pari unë. Edhe mendoj që këto pasigurit janë pjesë e arsyeve pse unë jam këtu që jam sot. Sigurisht momentet brenda banesës të bën të njohësh dhe njerëz të dashur dhe njerëz që nga komshinë të thënë miq dhe ndoshta të bëjnë miq për jetë, me miq shumë të ngushtë familjar. Kjo është një moment shumë i bukur nga filmi Love Gaspar Noé, që mua më intrigon. Aty ku ndihesh aq intim për të ndarë një nga elementet më të çmuar në jetë, dashurinë me një person të veçantë, ti ndërkohë atë dashuri e ndan ose bën pjesë të saj dhe elementet e tjera të komshinë, nëse pse në fakt është dikush që s'mund të thosh ik apo dil apo mbyll ditën apo mbyll derën. Ai ka po ai është drejt të bashkëtoj me ty në atë hapësirë sa ke në ti. Edhe për mua nuk është një moment ku ti intimidohesh apo ti lejon të thyen barierat e tua, përkundrazi, por është një moment që ti fiton aq shumë vetbesim dhe aq shumë pranon tek vetja jote ku realisht i bën të tjerët pjesë të gjithashtu akoma dhe më intime dhe sa është dashuria apo ndarja dhe për pak momenteve me njëri që ti do. Kjo është një sfidë shumë e vështirë. Duke nisur nga vetja dhe mendoj është një sfidë që kërkon goxha forcë. Kërkon goxha vetbesim, por mendoj që me ndoshta me këtë hapin e thjeshtë të dritares, është një gjest që nuk ka nevojë për të menduar shumë, po thjesht të kërkosh dritën që ndodhet pas saj. Duke menduar në këtë moment, faktin, kjo është disa e parë që unë marr. Gjithmonë kjo lidhje me filmin dhe me kineman apo me kulturën, pakën për njerëzit që janë këtu publik, ndoshta e din pak për mua, por për te i mënyrës si drita futet brenda banesës, që është një nga temat që mua më pëlqen të trajtoj, unë mendoj që ne lindim dhe vdesim me dritë në diell, si në nga mëngjes deri në darkë, ajo procesi i zimit dhe fjetjes, por dhe në jetën tonë. Por ky imazh specifik nga filmi The Shining nga Stanley Kubrick, më jep një lloj sensi bukolik ku brenda një shtëpie mund të jetojë kushdo, si ne që pretendojmë që jemi mendërisht shëndetshëm. Edhe kur them pretendoj sepse secili prej nesh ka thellësinë e karakterit të brenda, por edhe një person i cili nuk është konvencional, është ndryshe për të tjerët, brenda shtëpisë tij është brenda në shtëpinë e tij. Pra atë është ajo foleja, ajo vendi më i shenjtë i mbrojtjes. Dhe në fund fare ai aty është vetvetja pa pakur nevojën apo pa të frikën që dikush e përbuzë, e kritikon, e përçmon, e shtyp. Dhe është një vend i shenjtë në fund fundit. Është vendi ku ne o gjejmë kohë për të relaksuar apo për të shpjohur ose sipas kulturës tonë të theksuar ballkanike apo mesdhetare, gjejmë kohë për të krijuar momente kinemaje, pra për ta kthyer lagjen apo
O borën e pasëshëm, apo të parëmën dhe shpis, si një dojë të novele që ne jemi narratori ku kritikon, shpik, rikrion, fantazon historit. Unë këtë imazh e adhuroj, sepse jo vetëm të gropë procesin e të kuruarit brënda shpis, pra shpia si një psikurative, për te i faktit që Jon Stewart u ka thërë këmën në film, por kurimi nga çdo gjë, si nga diçka fizike, po si nga diçka shpirtërore, por të qojë në narrator në jetën e të tjerëve është një element interesant, unë e adhuroj gjithmonë këtë zërin, po dhe prezencën e narratorit në filma, por kohët e fundit kam menduar, ndoshta ka nevojë të jem jo narratori, por as narratori i çfarë ndodh përreth, por thjesht protagonisti i jetës time. Dhe më një ku jesh shumë, për shumë kohë narratori, të mbetë kjo pjesa e të jetuarit dhe të shijuarit çfarë ti realisht përjeton. Dhe këtë mund t'i ta jap shpirt. Pra, është një moment filmik, por mendoj që pak më personalisht më të imazh për ditë, për shumë kohësh. Për mos të qenë absolut, sigurisht shpia ime është kjo, shpia ime është Tirana. Ky është një mashur rastësisht i shkëputur me një aparat jo digital vitin 2005 dhe ose në 2004, jo 2005 kur jam kthyer në Shqipëri. Mbas disa viteve në Athin, dhe më ka impresionuar imazhi se sa shumë qetësimi jep ky territor në këtë imazh. Ndoshta atëherë dikush më thoshte shiko ka qenë dhe më bukur më përpara, ndoshta dikush thotë thot, jo është më bukur tani, pak rëndësi ka. Mua këtë imazh më ka bërë të ndihem si në shtëpi. Dhe ndoshta është një nga elementet që më bën të qëndroja në Shqipëri akoma dhe deri sot. E gjej veten në ky qytet, e gjej veten në ndihem se më pëlqet. Jo thjesht se kam lindur në Tiranë, është kjo lindje thjesht ku ke lindur apo nga jetë, që personazhi është shumë banale. Por ndihem përqafuar nga ky qytet, ndihem intriguar, ndihem kam dëshirë një ndaj eksploroj her pas here. Edhe mi bëdoj shpesh imazhi. Mi bëdoj shpesh ku në këtë imazh të paktën më shumë vizatoron natyra se sa qyteti. Nëse imazhi më parë ishte vendi ku un riktheva disin e shpisë time në Shqipëri. Ky imazh është një imazh shumë interesant, ka një histori shumë bukur nga mbrapa, por nuk ka nevojë ta themi tani. Ndoshta për audiencën që është fizikisht. Kjo është një pikturë e quajtur Mbrëmja ose Muzgu nga një pikturë shumë interesant shqiptar i cili nëse është i pari në periudhën mbas viteve 90 i cili portretizon tregon banesën shqiptare para viteve 90. Mund janë shumë ato banesë që ne do shohim pak më vonë. Por është një banesë që aq shumë sa përmban brenda trishtim dhe realitet. Përmban brenda dhe nuk e di, ndjesia e pesimistit ku nëse je pesimist çdo gjë që ndodh është më mirë se sa ishte. Këtë ndjesi më jep më pak se secili prej këtyre njerëzve mendon thjesht më të mirë, nëse si thjesht humbur brenda librit, brenda shikimit të ftohtë, brenda të menduarit çfarë do ketë për drekë apo çfarë do i gatuaj fëmijëve, apo thjesht shikimin ditar për të parë çka ka jashtë. Pra se zili për ne në shpinë e vela, ku ne ndihim shpinë, kemi atë qasin tonë, do njerë se cili do të dëgjoj muzikën dhe të lartë, dikush të shytën në një liber, dikush të jeshtë të uli grilla dhe të rinë e rësirë, apo dikush të ftoj miq dhe të enderoj dhe shumë qëra tjera. Dhe kuj ma është një të fëqin e madhe ku shpia më vjetë zhdo dojë gjë që neve në mungon, apo në duon. Si në Athinë dhe në Tiranë, po si do këtë imazh karakteristik nga filmi Mimoza Lastiza, sepse kemi diskutuar shumë shpesh me pjesën time Iris Elezi, kineaste, dhe ndjesia e të luajturit në hapësirën publike, ndjesia e përkatësisë, pra mund të jetë një hapësirë betoni e thatë, e ngurtë, e zhytur, por në fundit nëse ne ndihemi mirë, nëse edhe për ne është thjesht hapësira vetëm ku ne mund të jemi prezent, e gjithçka.
Tha që i pa ishte të rëgoj banesa nuk ka ishte të thjeshta, më shumë janë po ishte të thjeshta. Këto janë banesat që ne shumë shpesh i referojmë si vernakolare, pra të bëra nga nevoja, të bëra nga nga eksperienca, nga kërkesa bazë, por janë banesa të cilat duke si kur dalin vetë nga teritori, duke si kur vetë mbin nga toka, dhe ti themi shumë. Janë të banesat e thjeshta që neve ndoshta na japin ndjesinë të mbrojturit, pra të qenurit brenda një hapësirë ku thjesht na mbron nga shiu nga era, por më shumë akoma mendoj na jep atë thjeshtësinë e të thjesht shiuarit ku ndodhemi. Pa menduar a ngjan mirë detaje të tilla, apo është mirë pjesa e murit jashtë apo e tavolinës brenda. Dhe kjo thjeshtësinë të ndjerit banesën, ndoshta mendoj unë është ajo mundësia për ta shijuar sa më shumë. Sepse ti thjesht merresh me çfarë ndodh brenda, jo me çfarë ka brenda. Ti më fokusosh shumë tek pjesa e të patrurit, pasaj të ndjerit. Dhe ndoshta kjo është një nga elementet që mund më bënd në fakt të bëja të prezentim sot. Pak shu, kjo është një pajtë interesant që i me modër e ka zbuluar para pak kohësh. Në këto fotografi që është bërë 1956, nëse nuk ka bërë në Berat, më të majtë është gjyqe ime dhe në vëdjatë një komëshirë e saj. Të rekom pak të thjeshtësine banesës, po prapë, ku komëshinës, këshinët janë pjesë e të banurit bashkë. Dhe nga sëmundja arkitektonike që në zotronë, dhe pak nësë arkitekt, nuk lem do të pavërre këtë element vogël tu në cep, ose në fund të imajit, ku bërë të mundur të takimin e dy personave nga dy gare ndryshme, që si element arkitektonike është dhe elementi kapërcyllit, elementi që cilë dy njërës bashkë dhe i mundëson të kalojnë nga një gardë në tjetin, ose të bëjnë atë foton shumë më simpatike që u pas gjiparë. Ne kemi mundësin si arkitekt për të bërë ndryshimin, mendoj. Kemi mundësin me gjëra shumë thjeshta. Nuk ka nevoj një një shumë rupsi shfernuar apo detajet super elaboruara, por në fakt kjo është një detaj super elaboruara, por në aspektin njërzor. Pra kjo është një detaj cili bërë një diferencë ku asnjëra prej ty nuk do mund të bënde këtë foto të përqafuara bashkë. Dhe mendoj që elementi i ka përsyet si dhe shumë element të tjere që ka kultura e onë tradita, janë element që ja vlenë për të studiuar në sensin bashkëor, se si këto mund jenë pjesë të ndjerit sa pësirën e resot. Okej, duhet të tregoj disa shëmbuj banesës që i kam darë me miqë dhe me ishtë dhe në kolegë dhe sot, por janë disa banese cilat për mua kanë shumë nëzisë, sepse realisht të gojnë fuqin e të përjetuarit banesën si pjesë e memorjeve. Nëse folim që parë për rritjen, folim që parë për kapërcimin e sfidave, brëndave dhe zetë, se cilë përnesh, sigurisht të kurcë e malaparte, në banë mëndë sheshin ku kërgoj e kërës të fëmija, në banë mëndë sheshin ku në oporin e kishës, fshatën dhjupari në Afrë Sicilisë, a i ka jetuar dhe ka përjetuar të shkallarin e vazhdushme, ka luaj të sipër, e ka ndjerë rritin e ti brënda të shkallarëve, sipër, duke mështë vrarë vetën duke rëmë, duke ndëruar mi disë kësaj apsirë. E të shkallarë ato dhe shëqirojnë në banesën e ti në vitin më laparte në Kapri, edhe vonë, që si kush me të përdorim e njërës e truske, të kush e truske në lëkurën e banesës, përmban brënda historinë, por nga nga tjetër duke kryuar një horizont, një fushpamit të thellë ndaj detit, ku a i ishë mësuar, si rritur në ishën në Liparit dhe në këtë rast jeton në ishën në Kaprit, që nuk kanë shumë ljarë me njëri tjetër në fakt. Ky vaporë, kjo banes, për mua nuk është tjeshtë një stacion qëndrese, dhe mendoj për me laparte nga qenë shumë ngjashme. Kjo është një hapësirë në cilën ai ndihet vazhdimisht në një rrugtim. Ndihet sikur është pjesë e një udhëtimi, dhe ndihet sikur është pjesë e një lloji procesi rritje. Pra atë banesa nuk është thjesht një vend statik, kushdo që ndalon. Përkundër se për atë banesa është një vend që ai udhëton, duke patur gjithmonë të kaluarën pranë, duke akutuar fëmijërinë, por duke patur dhe sfidën e vazhdueshme ku horizonti i detit është përpara. Dhe ai shikon
raportohen drejtori si një element pikë referencë. Ai kthehet në një lloj farje, në një lloj elementi simbol ku të tjerët e vëzhgojnë, por ndoshta asnjëri nuk e shef plotësisht kur ditët janë mbezur. Ata shohin dritën e tij, kryeza ton, por thellësinë e shpirtit të tij, atë çfarë ai është në të vërtetë, shumë pak ndoshta kanë mundësi ta vërtetojnë. Si të kundërt, Oliver Dweck këtu projekton një banesë shumë referencë me çfarë tregon që parë në Akropoli. Ajo dëshira për të patur tempull, dëshira për të patur elementin gjinor përpara është këtu shumë domethënës. Dhe sa shumë shpesh unë personalisht ndiem me nevojën për të patur diçka të mbinatyrshme përpara jetës time për të më raportuar ku ndodhem. E mbinatyrshme është një përmuliri e mbjell në bord, që mund të mbaj sheku i jetë e brenda vetes vetë. E mbinatyrshme është dhe prezenca e një hapësire absurde të bardhë brenda një teritori kaq të bukur dhe gjelbër, por ja që qëndrojnë në një harmoni shumë të bukur, paktën në ndërshtimin tim. Absurde po dhe aq surreale, ndërkohë është fuqia që ka drita brenda jetës tonë, si të na zojë në mëngjes dhe na bëjnë në gjumë në darkë me mungesën e saj, po si dhe të krijoj figura, gërma, fjalë, imazhe, simbole, sipërfaqeve dhe materialeve të ndryshme. Pra në fjetë, në thelë, drita mund të na flasin, e përmes një alfabeti shumë ndryshe, e mund të na japim mesajet që ndosha ne nuk i digjojmë gjatë ditës, edhe të na bëjë realisht të ndihim në shpirë. Apo të na ofroj shikime mikro dhe makro, larg dhe afër, ku shpia më njerë është mirë sepse ti je brenda, je i mbrojtur nga dielli i fortë apo nga shiu që i bie, por nga ana tjetër është vëmendi ku ke nevojë të dalësh jashtë dhe je pjesë e oborrit të shtëpisë, çfarë është brenda këtij dhe jashtë. Ne në fakt këtë kur themi ne në tërësi në mes dhe kemi këtë koncept që çfarë ndodh brenda shtëpisë nuk del jashtë. Jo vetëm në aspektin e çfarë diskutohet, por edhe në aspektin e çfarë bëhet, si rrihet, si flitet, si raportohet, por ndoshta kur realisht shtëpia jon nga jashtë shkon nga brenda kthehet shkon dhe jashtë, është një lloj zgjatje e karakterit tonë, është një lloj të fituarit vetë besim se çfarë ti mund të arrish. Kur ti ndihesh i lirë nga kufizimi i mureve, i mbushur nga vetë besimi i njerëzve më të afërt, por me tendencë për të parë përpara, për të parë dhe një drejt një oqeani të pafundit. Në thelbë, sa do të mbrojtur mund të jemi bënda në shtëpi, këtu është një banesë nga Arkëti Sergio Fernandez në Kaminja në Portugali, i cili ka të dëshimin ti për të fshehur brenda në teritorë, për të fshehur brenda bimëve, brenda shkureve, brenda gjetheve dhe luleve dhe për mos të parë. Sepse në thelbë ai brenda nuk ka nevojë për ta parë asnjëri. Ai brenda banesës në çdo detaj të çfarë ka brenda kjo shtëpi, ka copsa memorie, është ka element të kujtimit të tij nga me rrugtimet që ai bën. Në fund fare ai do t'i mbajë këto element. Nuk besoj se shtëpia asnjëri për nesh është e bardhë, sterile. Gjithmonë ka copza, kujtimesh, ngjyra, materiale, ndjesi, zhurma, tinguj, element që janë vërdalë, janë të raportuar në gjithë tërsinë e saj. Dhe kjo shtëpi gjithmonë mirë këtë ndjesi ku, pavarësisht çfarë ndodh jashtë, ti brenda kësaj hapësire të ndihesh me vetje, ti ndihesh i tillë sepse në fakt ke munduar të thrasësh nga mbrapa të gjithë kujtimet, të gjithë nostalgjinë tënde për të kaluarën. Në fund fare ne nga çdo eksperiencë mundojmë të kujtojmë më të mirën. Asnjëherë nuk harojmë dot shijen e hidhur nga diçka, por çfarë ndodhi mund të harojmë, por shijen e vetë jo. Qysh në këtë raport duke mbajtur shije të mira, nga çfarë memorjet ne kemi, mbushim vetëm tonë me energji dhe shumë pozitivitet. Këti imazhe njohin shumë, Villa në Cascades nga Frank Lloyd Wright. Ajo pse mua më impresionon kjo banesë, nuk është thjesht simbolika e të qenurit një arkitektur organike,
ikona e turshëve unike në fillim të shekullit 20, por për mua është shpërfillja deri diku e arkitektit për performancë si formë ikonike. Kjo pikë është ikonik sepse ajo çfarë më shiron brenda, tenton të dalë brenda saj. Pra, qendresa për të patur një banesë në kaskadë mund të kthehet si një akt arrogancë, në kuti sido natyrën dhe dëmton atë. Por në fakt Wrighti luan më shumë me atë çfarë nuk shifet. Luan me atë çfarë preket, luan me atë çfarë ndihet, luan me prezencën e natyrës në brendësi, luan me erën, ndjesinë e lagështisë brenda banesës, luan me zhurmën e erës, luan me tingujt që lëshon natyra përreth pyllit që rrethon këtë hapësirë, luan me teksturat e materialeve që dikush prek, luan sigurisht me zhurmën e ujit që rrjedh poshtë kaskadës. Por ajo çfarë ka kjo banesë të veçantë është që për ti të parit të letë të aktivizosh gjithë shizet e tjera që ti ke. Pra ti më ta shiosh të hapësirë thjesht duke e dëgjuar, thjesht duke e mbyllur sytë, duke përhumbur brenda zhurmën që ka banesa. Në thellë fare është mund të ishte një kasollë thjesht si shtëpi, jo nuk ka nevojë të ishte e ndërtuar me këtë element sofistikuar të materialeve, por të kthen deri diku brenda origjinës së tij tuaj në pranë natyrës. Banesa nuk është e përjetme. Edhe disa cikle në jetë nuk janë të përjetme. Kjo shtëpi ma ka ose nevoja për të menduar këtë gjë që thash, që disa cikle në jetë nuk janë të përjetme, qëndrojnë asa janë të nevojshme. Ma kujtoj gjithmonë kjo banes, U House nga Toyo Ito, një arkitekt japonez, në cili këtu projekton një banes për motën e tij, e cila ishte vetme dhe duhet të riste një vajzën e saj vetëm. Si mund të thotë banesa në një lloj hapësire të izoluar, një hapësire ku brenda katër dhe katër mureve, katër të jashme dhe katër të brendshme të jashme që kryojnë këto borë, ti mund të kryesh një hapësirë aq të mbrojtur për një fëmijë, po dhe aq nuk është sterile, ndoshta aty ku drita është i vetmi element që kthen diferencë në ndjesitë që ka hapësira. Një nënë vetme që rritë një vajzë vetëm në kontekstin kompleks japonez, ka është pak si në historie pak surreale, në këtë banesë që drejtë kërë në gjason një dojë hapësirë burgu, por në fakt është e kundër ta, është një hapësirë eksplorimi, është një labirint i panës i ri, i cili ofron mundësin për të luajtur, për të qenë brënda pjesë një shpelle, për të këthyër zhurma dhe loj, për të ndoshta këthyër dritën në një proces bulimi, brënda vetës vetë. Dhe në basi shpia kryu ciklin e vetë dhe kryu dhe arshtyëm se të ju dhe e ndërtoj, pra që motër e ti të rrisë të vajzën e saj, basi vajzë aurip dhe zhjodhë një shtëpi tjetër, mamaja vendosi që të shpina të aprishë. Pra nuk është një qëllim, sepse nuk mirëmbajzë dhe të shpia, po një qëllim për të ndërtoj një palatë të madhë, po është një akt ku u kuptua që një cikl është mbyllur tashmë. Banesa si një jo si një element emocional, jo si një pjesës e brëndshmes, por në të rrasë si një element arkitektonik, nuk ishte më qëllimi, kështë përbushë qëllimin e vetë. Dhe prishja një banese dhe tjilë, pakten për arkitektet është diçka që nuk konceptohet, dhe nuk konceptohet, edhe një ku po në e themë të, por ja që disa ciklet, edhe më shumë do të lexoj, ja blenë në mbyllën, edhe nga i moment ja blenë të funë ciklet e tjera. Por gjithmonë duke mbajtur brenda këto copa të memorisë që neve akoma po kërkojmë. Mund të gjejmë shumë kollaj të njëjtën banesë në dy vende ndryshme të botës. Kur them të njëjtën banesë, atë çfarë na sjell, e pam vitin më parë dhe më parë, këtu do shohim vitin më parë sigurisht balkonin të racën e saj ikonike, dhe në anë tjetër oborin e banesës Eftaksia, si kundrejt vitës më në partit ndërtuar nga
Adalberto Libera dhe Kurcio Malaparte. Në të rast kemi banesën e taksie të ndotuar nga Aris Uzandiniris, në zonën e Megaras, shumë afër Athinës, aty ku janë dhe petroliferat e naftës, ku zbarkojnë petroliferat. Si ajo taracë e Malapartes, tu kemi oborin e burrëve të shaut, një platformë, një qilim, një tapet, ku ti vëzhgon detin dhe shikon horizontin. Si në rastin e prezencës e një vapori në tokë, ku shoqërohen nga barkat, nga skafet që bëjnë xhiro për në vizën e Malaparte, këtu banesa e taksia qëndron si një lloj vapori pranë vaporeve. Kjo është imazhi vërtet, një vapori të mbytur në zonën rreth. Pra, në thelb brenda territorit, banesa ndodhet në një arkipelag që vetë krijon. Raportohet edhe pasere si ishull, edhe pasere si vapor, edhe pasere si një element statik. Shumë kolla gjen imazhin e traditës e kulturës, jo vetëm imazhin e bardhës, por të ngjyrave, të çfarë ka realisht identitet banesa. Por shikon dhe se si element vernakolar të jetuarit, pra se si e shformoj krevati, apo si o gjaku ngro shpinë, janë edhe element që e kthejnë hapsirën realisht njerëzore. Apo në rastin tjetër ku çarjet e ndryshme, detaret kthehen momente komunikimi, momenti komunikimi pa mor, po komunikimi shpirtëror do thosha. Ti në çdo moment që vapori vjen në port, ti je kurioz pret çfarë ka sjell ai, çfarë të le sjell, çfarë do sjell ndoshta në jetën tënde. Kjo që ajo ndjesia e shpresës edhe elementi pozitiv qëndron prapë. Apo në rastin e banesës Malaparte, e tham, janë shumë paralele të dyja këto teritor. Këto janë lidhje që unë personalisht i bëj, ndoshta dhe ju mund të gjeni lidhje të vogla, por në të rast banesat kanë lidhje jo vetëm fizike, por një lidhje akoma më metafizike. Do të qartë surrealiteti i ndërtuarit një banesë në një shkëmb në kapri, duke sikur pushton natyrën, por në anën tjetër aq surreal është dhe imazhi i kësaj njëse së përmbytur brenda. Ndoshta imazhi i parë i kësaj më lart është më surreal se i dytë, se nuk do ta shpesh ta mendosh, ose nuk do ta shpesh me këtë mjeshtri. Por ndoshta më njëherë të përmbyten disa gjëra që të dalin nga deti disa elemente të tjera. Dhe banesa në ofron këtë. Pra, për te momentit ku neve gjejmë pikën e parë të ëndrave, gjejmë pikën e parë ku shkelim me apa të ngadalt, por edhe jo shumë të sigur, edhe jo shumë qartë për të ardhmen, në do të momenti ku vetë plëcojmi dhe ndihemi të sigurt, brënda ati muri të qeqt, por pse jo, ndodhe momenti ku ndihemi rrezikun, rrëshkasim nga shkallët, apo jemi shumë afër greminës, kthehemi për të rizbuluar veten. Nuk është vetëm një vend fizik shtëpia jonë. Shtëpia jonë është ajo çfarë ne marrim me vete praktikisht. Shtëpia jonë është një seri emocionesh, është një libër historisht, po e quaja, apo ndoshta më mirë një album memorie që neve mbajmë gjatë gjithë jetës tonë dhe e fillojmë përcëm atë nga momentin që ne kemi lindur praktikisht deri në momentin që neve si shtaj zemër para si lindje dhe ne perëndojmë. Këto kisha për të thënë për ndjesin njëme për banesën. Do vlerësoj shumë se do kishit do një pyetje, qoftë ju që jeni fizikisht, po dhe ata që janë online në Facebook, jeni më shëse të mirë për të bërë, dhe për të këtërë një bised, pak nësi, unë dojtë të dajtoj të bised mja personale, edhe pëse forë nëmë për pak agjitur, por ajo që farë mund të bëjë agjitur, është tjeshtë të formoj, apo të deformoj, për lepa me fjallën, formoj, deformoj, ato kushtet më të mira apo jo për të jetuar. Pas e si shfar bëjmë një vërbëndë në shpje, kemi plotësisht në fëqinë e dorës të. Në ndërës.